Pranimi i mësimdhënësve për vitin shkollor do të sjellë risi si vjet në arsimin ferizes. Për shumicën e vendeve të punës në përshkollat filore dhe të mesme nuk do të shpallen konkurset. Një udhëzim i ri administrativ ka ndryshuar rregullat e deritashme. Kjo reformë për drejtorinë komunale të arsimit në Ferizaj është e mirëseardhur, sepse lehtëson punën në vazhdimin e kontratave dhe zvoglon numrin e konkurseve për punëtorët e rinj. Drejtori i kësaj drejtorie, Muhamet Halili, vlerëson se kjo është e mirë për shkollat e mesme profesionale, ndërsa u jep mundësi punëtorëve të arsimit me bachelor për kontratë 3 vjeçare të vazhdojnë punën. Është e vërtet, në këtë vit është ndryshuar normativi i përgjithshëm dhe normativi për shkollat profesionale, ku deri më tani me udhëzimin administrativ mbi kodrin profesional, për të punuar në shkollat të mesme ka qenë dashur të jetë 240 kredi edhe gradën master. Kurse me normativin e ri, gjithë ata mësimdhënës të cilët janë profesional edhe kanë të kryer bachelor 3 vjeçar dhe kanë 3 vjet provi pune në arsim, janë duke punuar, ju vazhdohet edhe për 3 vite kontrata dhe në vitin 2017-18 vitit shkollor, në mënyrë që kësaj gjatë kësaj periudhe të gjithë të mësimdhënës duhet të rikualifikohen dhe të arrijnë gradën e cila kërkohet në bazë normativit që do të jetë grada master me 300 kredi. Se ky udhëzim ka sjellë lehtësime për procesin e pranimit të mësimdhënësve, e tha dhe drejtori i shkollës së mesme teknike. Sipas tij, nuk është dashur si vjet të shpallen vendet e punës për kuadrot, të cilat tani më kanë punuar për disa vite aty, por ai nuk la pacekur edhe anën negative të këtij udhëzimi administrativ. Është vërtet që normativi neve na lehtëson punën pak në zgjedhjen e kuadrit. Ka gjëra më të qarta se sa që i kemi pasur ndikur. Për shembull, drejtimet që kanë qenë bachelor dhe që kanë mbi 3 vjetë përvoj pune, këtë vit shkollor nuk ju ka shpallë dhe një punës, për neve kjo ka qenë një ndihmis. Qka është kontrasti në këtë normativ që mund ka ra në sy, është se, për shembull, kjo do të theksohet, unë besoj që këto do të shkoj në vesh edhe në Ministrinë e Arsimit, ipet për shembull prioritet fakultetit të edukimit në gjuhë Shqipe, dhe sa në gjuhë Angleze, fakultetit të edukimit nuk është prioritet. Dhe kjo është një lamish shumë e njëjtë, janë nga një familje për shembull, njërës i për prioritet për shkollat mes në fakultetit të edukimit të gjuhë Shqipe, dhe sa fakultetit të edukimit për gjuhë Angleze nuk është prioritet, dhe ne tash për shembull me mësimdhënës të cilët kanë punu dhe tash me një përvoj, bukur të madhe, po që kanë fakultetin e edukimit, këto e kemi atë problemin që ka rënë ndeshme në normativin. U dhanë edhe sqarime se si do të veprohet kur ka 2 më tepër kandidat për të njëjtin vend të punës e që kanë kushtet e njëjta. Atëherë do të duhej të formojë një komision i cili përzgjedh se cili do të vazhdojë me punë. Pjesë e këtij komisioni do të jetë edhe drejtori i shkollës përkatëse për vendin e punës. Një udhëzim administrativ i cili e specifikon se si formohet një komision për pranimin e një mësimdhënësi, një punëtori në proces mësimor, ku drejtori i shkollës është antar i atij komisionit dhe njëkohësisht është vlerësues i atij kandidati, kështu që edhe shkolla, edhe litëria janë një trupe përbashkët me qëllim që të gjithë mësimdhënësit janë më të mirë në intervistë dhe do të përzgjidhen duke i plotësuar kriteret në bazë normativit se përket dokumentacioneve, diplomës, edhe përvojës edhe ngritjes profesionale. Mirë po, drejtori shkollës teknike thotë se do të ishte më mirë që vetë bordi i shkollës të përzgjedh punëtorin e vetë. Dgjoj, nga një herë që ndoshta mund të bëhet mbi votimin nëse drejtori ka një mendim tjetër. Dikur, për shembull, sipas mendimit tonë, kjo ka qenë shumë më bukur e rregulluar, për shkak se ka zgjidhur këtë problem bordi i shkollave. Edhe tash nga komuna, nga drejtoria e arsimit, kemi pas një mbikëqyrës. Qoftë për shembull shkel rregullore, a shkel ligji, atëherë ka rënë problem ose është ndeshku drejtori i shkollës. Mendimin e kem që atëherë ka qenë pak më lehtë të zgjidhet kuadri bazë të normativit që kemi pasur diku. Ndryshe, si vjet ka më pak vende të punës në arsim, e kjo pikërisht për shkak të kësaj reforme, nërsa tani më të gjithë mësimdhënësit janë futur në listën e pagave dhe DKA-ja nuk po përballet me telashet e disa viteve më parë.